tive muita angústia. Força a fã, eu estou na linha de trompe, na massa mão, acho que na própria cinta direita, bem dizer, terminal do trompe. Corfeia, esta manta de até de hosta, desitime este de uma dieta. Espreine força, fã, na lídia, bem, desitime não. Bem, dine fã, coraia esta barbar que me dizer, e passei de mal, corfeia, para se bem quinta de uma dieta. Com este os três. Também, estás dito, força fã, na papia cinta direita, bem desitime não. Para a feia, na papia cinta. De direita, melhor. Quando eu vou ensinar na própria cinta direita, Fanny, existe um número que e til que feia, embora se me queira. Que é que eu dei coeficiente e própria dos maris. Daí, não é assim tonta a game que está aqui. Mas tem-me dito que estou, que a cor feia, esta não tem já, está aí a glumelieta. Até era bem mais acima de que tu. Não vem de face, vem não tem já, se não vem de face, vem de glumelieta. Até era não tem já, está. Baras, que era de glumelieta. Ou seja, não tem já, está. Baras, mas de glumelieta, que. Glumelieta, que. Questo è 2 milietri per 2 anni, le chiami, non te gli ascolti per 2 milietri, ma 2 milietri che, per 2 milietri. 2 milietri a me 2 milietri a questo, le dè, forse non te gli ascolti per 2 milietri, per 3, 3 per 2 milietri, 3 per 2, per 3, ma che? O se che, ma che 3. Para a gente, o coeficiente é para a pessoa chumariz. Até a mente que é a tem que a barra metade, força, feia, não tem que a barra barra metade, a. Feita. Que aí, acho que aqui é separado para a espreme fã, na lídia me a. A espreme que sou feia, tem que a barra barra metade, a. Para aí, o que é saber? Gê fã, coraia, acho que dizer. Pra, a jashtë një zetë, feja, baras me pikpyti. Atere për gjetër fe, në zvësojmë të kjo formula këtu, fe baras me 8a që gjetër, në zvësojmë. E do kemi fe baras 8 herë një zetë. Fe baras. 8 e 20, 8 e 2, 6 e 10, 8 e 0, 9 e 1, 5 e 6 e 10. Pra, kur aja 20, feja doli 5 e 10. Edhe kërkesa të cënë, gjithë anë kur feja është 5 e 12. Pra, dhe kërkesa të cënë është dhe në feja, barës 5 e 12, do gjithë ma aja, barës pikpyti. Edhe këto do t'i zësojmë të kjo formula këtu fe, barës me 5a. Në zësojmë, në vend të fazë do vemë 112, e që ande do gjemë A. Atërin 112, baras me 8, A. 8A. Pra në vend të fazë, këtë zësojmë 112. Pistojmë me 8 të duanë, dhe do kemi 112 në bitë 8, baras me 8A në bitë 8. Të i teta me teta thjeshtohet, kurse këtu në 112 pjesim për teta. Teta me 11 e njërë, njërë teta, teta, 11 e që teta me të në 3, ulim 200, teta me 32 në 4 erë, 4 erë teta me 32, të në betja 0, pra da ka 14. Unë thënë 14 a baras me A, kjo dhe thot që aja baras me 14. Pra, gjeja anë, kur feja është 112, ju përgjigjëm dhe kësaj përgjigje. Kur feja është 112, aja që më ka e barabat me 14. Ka që në lidim me këtë ushtrim.